Kontrolli i lartë i shtetit akuzoi në gjykatën e lartë prokurorinë e përgjithshme për pushimin e hetimeve në lidhje me kompaninë çeke Çez. Por nën akuzë janë edhe ministri i industrisë Damian Gjiknuri për dëmin e pretenduar ndaj buxhetit, si dhe avokatja e shtetit Alma Hicka. Sipas KLSH-s, prokuroria duhet kishte bërë një hetim më të thelluar për rastin Çez, e jo të pushonte hetimet, pasi pasojat financiare mbi këtë veprim rënduan mbi qeverinë shqiptare, duke paguar 100 milion euro për zgjidhjen e mosmarrveshjes me kompaninë çeke. Përfaqësues të KLSH-s thanë gjithashtu se Gjiknuri dhe Hicka kanë shpërdoruar detyrën pasi ata ishin pjesë e negociatave që zgjidhën me mirëkuptim mosmarrveshjen me kompaninë Çez. Por përfaqësuesi i organit akuzës Arben Kraja mohoi pretendimet e KLSH-s. Ai tha se qeveria kishte nxjerrë më herët një VKM që i hapi rrugë zgjidhjes me mirëkuptim të çështjes me çekët e Çez. E në këtë mënyrë, ministri nuk mund të dalë mbi ekzekutivin. Në të njëjtën linjë ishin edhe dy mbrojtësit e Gjiknurit, Max Haxhia dhe Theodori Sollaku, të cilët kërkuan përjashtimin e Gjiknurit nga hetimet për shpërdorim detyre. Relatori i çështjes Tom Dreca caktoi 24 tetorin, si ditën kur do t'jap vendimin mbi akuzat e ngritura nga KLSH.